Bajram Begaj, presidenti i 8 i Republikës së Shqipërisë, do ta marrë zyrtarisht detyrën në 24 Korrik. Parlamenti ka parashikuar të mblidhet pas ditën e të dielës së ardhshme në orën 18, ku me një ceremoni të parashikuar në kushtetut, Bajram Begaj do të duhet të betohet para deputetëve, sipas formulës që përcakton dokumenti themelor. Sipas protokollit shtetror, ai do të marrë detyrën në presidencë, një post që ja dorëzon në mënyrë kushtetuese Ilir Meta. Ky i fundit, sapo ka hyrë në javën e fundit të detyrës si president, post që e mban që nga 24 Korriku i vitit 2017. Zoti Meta do të dalë nga presidenca dhe ka paralajmëruar kthimin në politikën aktive, duke mos e fshehur ambicien sipas tij për të kthyer shqiptarëve opozitarizmin. Sa do ta diktojë skenën politike ish kryetari i LSI-s? A do të ketë një marrëveshje mes tij dhe Zotit Berisha? Këto pyetje do të marrin përgjigje në fillim të sezonit të ri politik, kur grupet parlamentare do të duhet regjistrohen dhe njëherë në kuvend, dhe ku si çdo shtator nisë një periudhë re politike. Për momentin, palët janë duke ruajtur me qetësi lëvizjet e njëra tjetrës, dhe sigurisht për shumicën qeverisë, dalja e Ilir Metës në skenën politike do të jetë një prolog i një sezoni të nxehtë politik, po të kemi parasysh përplasjet e forta gjatë 5 viteve të fundit, mes Zotit Meta dhe shumicës së Zotit Rama, por edhe faktin se Partia Socialiste kërkoi shkarkimin e tij në gjykatën kushtetuese.